Vjedhja është krimi që ndodhë më shpesh në Shqipëri. Në fakt është një krim ndërkombëtar. Krim që lidhet me shumë faktor, kryesisht social e ekonomik. Por që rrugës transformohet. Nga një vjedhje ordinere mund të kthehet në një grabitje me armë që ndodhë të jetë dhe fatale. Nisur nga statistikat për vitin e kaluar, llogaritë të ndodhin rreth 19 vjedhje në ditë. Në raportet vjetore të Prokurorisë së Përgjithshme dhe Ministrisë së Brendshme për vitin 2022, llogariten të kenë ndodhur 11 vjedhje me armë dhe 112 vjedhje me dhunë. Por pasojat më të rënda për ngjarje të tilla nuk janë vjedhja e pasurisë, por humbja e jetës gjatë një ngjarje të tillë. Vitin e kaluar, 6 persona kanë mbetur të vrarë gjatë grabitjeve. Jo më kot, hajduti konsiderohet krimineli më i rrezikshëm. Ndonëse qëllimi i tij është plaçkitja, ai mund të kthehet në një vrasës nëse situata i del jashtë parashikimit. Ndër vite, ka ndodhur ngjarje mjaft të rënda, të ndikuara edhe nga armatosja e popullatës. Këtë e dëshmon eksperienca e vendit tonë nga ngjarjet e vitit 1997. Statistikat ishin të frikshme për sa i përket armëve që ranë në duart e njerëzve. Të paktën deri në vitin 2005, llogariteshin rreth 150 deri në 200.000 armë që mund të ishin të fshehura ose përdoreshin nga njerëz të ndryshëm për krime. Duke nisur nga grabitje në rrugë, në banesa, për grabitje bankash, për larje hesapesh me grupet kriminale, kundër forcave të rendit për gjakmarrje dhe veprime të tjera kriminale. Kriminologjia rendit disa faktorë që ndikojnë në kryerjen e vjedhjeve e grabitjeve. Studiues të ndryshëm kanë shkruar rreth karakteristikave kriminale të personave që kryejnë krime të tilla. Megjithatë, vit pas viti, përballen me situata të ndryshme dhe me kriminal që ju dalin edhe jashtë parashikimeve. I till ishte rasti i vitit 2012, kur u arrestua grabitësi serial Viktor Gushi, që kishte kryer dy vrasje gjatë tentativave për të grabitur një argjendari dhe një bankë. Në një video 10 minutëshe që u publikua nga vet policia e Tiranës, ku shfaqej duke folur Viktor Gushi, një njeri me 10 klas shkollë, shërbyen sa 10 orë leksione të dobishme kriminologjie. Shërbyen për policinë, për hajdutët, por edhe për qytetarët e thjeshtë. Viktor Gushi, me ato çfarë dëgjuam të tregoj, i qartë dhe gjakftot, i hodhi poshtë policisë disa teori mbi hetimin e ngjarjeve. U tregoj hetuesve se cila është rruga e drejtë për të zbuluar kriminalin dhe pse deri tani kishin ecur në rrugën e gabuar. Policia mësoi nga Viktor Gushi se jo çdo kush që vrapon për të ikur nga një vend ngjarje mund të jetë kriminal. Ai u bëri të qartë se nuk vrapoi asnjëherë pas 16 krimeve që pranoi të ketë kryer. Ndodh edhe që një ngjashmëri fizike me autorin i privon lirinë një personi të pafajshëm, ashtu sikurse edhe ndodhi me disa sozi të Viktor Gushit. Ndërsa vet ai, pas çdo ngjarje, ulej në lokal, ndiqte lajmet, madje edhe nën qeshte e tallej me policinë, që në përkonferenca njoftonte për arrestimin e autorit. Në të tjera procedurale u bë ndalimi i shtetasit në bazë të urdhrit të ndalimit të lëshuar nga Prokuroria Rrethit Gjyqësor Tiranë. Viktor Gushi deri diku holli poshtë edhe teorinë e policisë për masat që merr pasi ndodh një krim. Jo gjithmonë është e vlefshme të kontrollosh makina e motor për të zbuluar nëse autori i krimit mund të jetë larguar me një mjet të tillë nga vendi i ngjarjes. Në rastin e Viktor Gushit nuk ishte ashtu. Ai për të paktën 4 vjet nuk pati nevojë të përdorte as makinë as motor. Lëviste vetëm në këmbë. Po ashtu, policia mësoi se ndonjëherë nuk është e nevojshme të vendosësh numrat celularësh në përgjim. Në rastin Gushi, telefoni nuk doli në sken. Ai prej vitesh nuk përdorte celular. Nga Viktor Gushi, policia mësoi edhe se nuk është shumë e nevojshme të kërkojnë për ndonjë bashkëpunëtor që mund të dekonspirojë autorin. Ai nuk pati kurrë bashkëpunëtor. Madje nuk kishte as shok. Bënte gjithçka vetëm dhe kështu kishte mbijetuar për 4 vjet, mos më shumë. Policia u paralajmërua nga Viktor Gushi që të nxitoi për të shkuar në vendin e ngjarjes. Ashtu si e tha edhe ai vet, koha ishte e kronometruar. Plagosja, grabitja dhe vrasja, të trija bashk zgjasnin vetëm 3 minuta. Kohë perfekte për të shpëtuar arrestimit. Viktor Gushi tregoi edhe se sa me lehtësi mund të gjendet një armë në Tiranë.
tregoi dy vende, Zogun e Zi dhe Brylin. E kur në dy zona, kaq pranë qendrës së Tiranës, mund të shiten arm, atëherë çfarë mund të mendojmë për periferin? Ai tregoi se kishte vepruar për të mos lënë gjurmë. Kishte mbajtur doreza dhe kishte fshehur gëzhojat e armëve kur situata i kishte dalë jashtë kontrollit. Ai vet gaboi vetëm në dy raste. Viktor Gushi pati edhe një mesazh. Veproni gjithmonë vetëm, mos i besoni askujt. Dhe këtë, ai e përcolli me ndihmën e policisë që lejoi transmetimin e videos, kur ai pyetej, pranonte dhe shpjegonte çdo krim që kishte kryer. Përmes kësaj videoje, ai paralajmëroi qytetarët që kurrë mos t'i flasim keq një hajduti. Kur mos t'i bëjnë rezistencë, më e rëndësishmja, kur mos t'a ofendojnë, aq më pak t'i thonë maskara. Po atë që e plagozëm, shtë e gozëm, pëse e ofendojnë, më tha maskara, edhe t'i t'aj. Se të kuptova, se t'i dhe t'a qasë vëndë. Ofendove dhe? Jo, jesë po tham njërë, unë do leke, sa shumë, bushë e tjesë. Po, dhe posta. A që se më qëtë, dhe t'a shumë, në sforë, t'a shumë, edhe në një leke, t'a shumë. Ai më kanë përpara ditë punë ta. Më tha mirë, ditë punë ta më ndon. Ka. Të përgjigj mirë domethënë, jo me atë. Ka ditë punë ta më ndon. Ti kush përgjigje e keq që ti e fiksoje? Po ti keq veprimi i keq. Ne ndonë. Do. Po sa i grua se i dytë të nobulla. Pra ti je keq. Ajo më ka thënë, tamë erë ti maskarata dhe era me dorë nuk e diputon çfarë. Viktor Gushi na tregoi se jo gjithmonë duhet i ruhemi një njeriu trupmadh, me muskuj e të vrashtë. Ai me rastin e vet na tregoi të kundërtën. Edhe pse i imët, trup vogël, i urtë dhe që skuqej për një fjalë goje, ishte në gjendje t'i merrte jetën kujdo që e shante. Na mësoi se si të ruajmë jetën tonë nga njerëz si ai. Dy krimet më të rënda që ai ka kryer janë vrasja e argjendarit Rapo Sinanaj në vitin 2011 dhe arkëtares së bankës Leonora Kaloçi e plagosjen e rojes në vitin 2012. Ndërsa kishte plagosur më parë edhe dy arkëtar në pikat e pagesave të ujit, ku shpërndaheshin edhe pensionet. Mbrëmjen e 20 tetorit të vitit 2011, argjendari Rapo Sinanaj u qëllua për vdekje, gjatë përleshjes me grabitësin që e kërcënonte me armë për t'i dhënë parat dhe bijuterit që kishte në banak. Ngjarja ndodhi rreth orës 18:00 në rrugën Ferit Xhajko, në anë të Unazës së Tiranës. Viktima Rapo Sinanaj, 61 vjeç, u qëllua me një plumë në ballë nga personi që po tentonte të grabiste argjendarin. Ky person u zbulua një vit më vonë. Të njëjtën armë që përdori në këtë ngjarje e shkrepi për t'i marrë jetën arkëtares së një banke. Ishte Viktor Gushi, i cili më pas e pranoi vetë këtë krim e shumë të tjerë. Në atë kohë, policia tha se vrasja ishte kryer për shkak të rezistencës që kishte bërë pronari argjendaris, i cili nuk ishte bindur kërcënimit të autorit. Tentativa për të grabitur filialin e një banke në Tiranë është mbyllur në mënyrë tragjike me vrasjen e arktarës së bankës e plagosjen e rojes së sigurisë. Krimi i rënd ndodhi rreth orës 15:30 të datës 27 mars 2012 në filialin e bankës në zonën e Xhamllikut në kryeqytet, kur duhej edhe gjysmë ore që banka të mbyllte aktivitetin. Grabitësi ka qelluar me armë punonjësit e sigurisë dhe arktaren e bankës pasi ka hasur rezistencë, ndërsa është larguar me shpejtësi pa arritur të kryej grabitjen, sepse është aktivizuar alarmi i bankës. Arkëtarja që kishte shtypur alarmin që sinjalizon policin për vjedhjen e bankës, Leonora Kaloçi, është qelluar me dy plumba nga autori, i cili më pas është larguar. Ndërsa më përpara grabitësi që më pas rezultoi të ishte Viktor Gushi, kishte qelluar edhe rojen e sigurisë, Skënder Elmazi, 53 vjeç, në mënyrë që ta neutralizonte para se të kryente grabitjen. Viktor Gushi studionte mirë terrenin për rreth vendit që realizonte grabitjen dhe arrinte t'i shmangej kamerave. Por në këtë ngjarje, një kamera që se kishte vënë re e nxori zbuluar. Përmes saj, policia arriti të zbuloj imazhin e tij dhe një foto që shpërndau në media solli identifikimin e më pas arrestimin e Viktor Gushit. E studioja gjithmonë rrugës 200 metra, 300 metra mos kishte kamera. Po. Edhe. Ai nuk e rrit kamerave. Po këtë se kanë pak. E teksa ndiqte lajmet, arktarja Vjollca Tobli njohu personin që e kishte plagosur më 7 korrik të vitit 2010. E megjithatë, edhe pse Viktor Gushi e kishte qelluar 3 herë me pistolet e një prej plumbave vazhdon ende ta ketë në shtyllën kurrizore,
Ajo nuk është nxituar pa u siguruar duke kërkuar nga policia një fotografi më të qartë të tij. Më pas nuk ka pasur asnjë dyshim. Viktor Gushi ishte pikërisht personi që e kishte qelluar në arkën tek shkolla e baletit. Në vitin 2016, një grabitje spektakolare në pistën e aeroportit Nën Tereza nxori zbuluar sigurinë kombëtare. Katër persona të armatosur arritën të futen në pistën e avionëve dhe grabitën afro 1 milion euro. Jo më shumë se 2 muaj para grabitjes së 30 qershorit 2016, sistemi i sigurisë së aeroportit ishte testuar nga aviacioni civil dhe policia e shtetit. Tri teste të kryera më 20 prill të vitit 2016 nxorën zbuluar sistemin e sigurisë, pasi u kuptua se në terminal e deri në pistë mund të futeshin lehtësisht objekte të jashtëligjshme. Këto teste nxorën në dritë skandalin, pasi u provua se në aeroport mund të futeshin lehtësisht jo vetëm objekte të vogla të ndaluara, por edhe lëndë eksplozive. Testimi i parë u krye për futjen e eksplozivit, i dyti për futjen e armëve të ftohta, dhe i treti kishte të bënte me çarjen e rrethimit të pistës, pra perimetrit të jashtëm të aeroportit. Në të tri këto testime, siguria ka dështuar, pasi objektet kanë kaluar detektorët pa u diktuar nga askush. Madje testi i tretë, që kishte të bënte me çarjen e perimetrit të jashtëm, është realizuar pikërisht në vendin ku u fut makina e grabitësve ditën e njëjtë. Testimi i fshehtë u mbajt më datë 20 prill 2016, nga ora 10:15 deri në 11:15 në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza të Tiranës. Ky raport i është dorëzuar aeroportit dhe Ministrisë së Transporteve më datë 13 maj dhe kërkohej të merreshin masa të menjëhershme brenda 10 ditësh, pasi ishte konstatuar se siguria në pistë ishte lehtësisht e cënueshme dhe në këto kushte po përballeshin me një alarm sigurie. E me gjithë këto teste, me gjithë paralajmërimet që supozohej të kishte masa të shtuara, ngjarja përsëritet në vitin 2019. Madje kësaj here edhe më rënd, me pasoja fatale. Pasi grabitën 4.6 milion euro nga barku i avionit në pistën e Rinasit, autorët u larguan me furgonin me mbishkrimin Hetimi Tatimor. Në momentin që po tentonin t'i vinin flakën furgonit, patën shkëmbim zjarri me policinë dhe u vra njëri nga grabitësit, Admir Murat. Katër persona, të veshur me uniform të forcave komando, të maskuar me maska silikoni, të armatosur me kalashnikov, granata e kallëp tritoli, janë futur në pistën e avionëve duke grabitur 4.6 milion euro. Grabitësit kanë hyrë në pistë nga porta veriore, pasi e kanë prerë me darë dhe janë afruar deri tek avioni që do të nisej drejt Vienës me një fugon të bardhë, me mbishkrimin Hetimi Tatimor. Pasi kanë kërcënuar me armë punonjësit e sigurisë që po ngarkonin bagazhet në barkun e avionit, kanë arritur të marrin disa çanta me para, që mësohet se u përkisnin tre bankave të nivelit të dytë. Pasi kanë realizuar grabitjen, ata janë larguar me fugon, duke përshkuar pistën në të gjithë gjatësinë e saj dhe kanë dalë nga e njëjta portë që kishin hyrë. Një fugon i FNSH-s është vënë në ndjekje të autorëve, madje ka pasur edhe shkëmbim zjarri. Nga shkëmbimi i zjarrit ka mbetur i vrarë njëri nga grabitësit, Admir Murataj, ndërsa tre të tjerë janë larguar me një tjetër fugon që më vonë u gjeti djegur pranë lumit të fshatit Çekrez. Në janar të vitit 2019, Prokuroria e Krimeve të Rënda paraqiti pretencën për bandën e të akuzuarve për tri grabitje të bujshme të ndodhura në autostradën gjatë transportimit të parave të bankave nga Tirana në Rinas. Nga ky grup vazhdonte të ishte në kërkim Admir Murataj. Ngjarja e parë për të cilën akuzohet grupi që kishte në përbërje edhe ish ushtarak të forcave komando, ndodhi në vitin 2015 pranë stacionit të trenit në Tiranë, ku në një bank të nivelit të dytë u vodhën me armë 900.000 franga, 800.000 pound dhe 16.000 euro. Pak muaj më vonë, rreth 2 milion pound, 800.000 dollar dhe sasi të tjera valute u vodhën prangthesës së Kasharit. Ngjarja e tretë për të cilën akuzoheshin Admir Murataj me shok, ndodhi pranë Rinasit gjatë transportimit të parave me makinën e policisë private, ku u rrëmbyen automjet thasët me 2 milion e 400.000 euro, 200.000 dollar dhe valuta të tjera.
Zbulimi i serisë së autorsisë së grabitjeve u bë në shkurt të 2017-s, ku policia dhe prokuroria arrestuan anëtarët e bandës. Grabitjet me armë të bankave, argjendarive, arkave të pagesave të ujit, apo energjisë, nuk janë të vetmet ngjarje ku siguria vihet shpesh në pikpyetje. Edhe nga fakti se qytetarët janë më të ekspozuar. Ngjarje me fund tragjik ka ndodhur edhe brenda katër mureve të shtëpisë, aty ku supozohet të jetë vendi më i sigurt për një familje. Gjatë grabitjeve me dhunë me armë, kanë mbetur të vrarë të moshuar, burra e gra. Por janë vrarë edhe vetë autorët gjatë përballjes me policinë. Dy gra u gjetën të pajeta brenda një banese në fshatin Progër të Devollit, mëngjesin e 5 marsit të vitit 2022. Fatmira Bami, 60 vjeçe, dhe vjerra e saj Bukurie Bami, 80 vjeçe, u goditën për vdekje me sende të forta nga personi që kishte hyrë për të vjedhur në shtëpinë e tyre. Policia arriti të arrestojë autorin e dyshuar të ngjarjes, Ali Zili, 36 vjeç, dhe tha se ai kishte hyrë për të vjedhur në banesën e viktimave, dhe kur ka hasur në rezistencën e tyre, i ka dhunuar ato me sende të forta, duke u shkaktuar vdekjen. Trupat e dy grave janë konstatuar nga kryeplaku i fshatit në banes. Nga hetimet rezultoi se ato ishin vrarë 2 ditë para se të gjendeshin nga kryeplaku. Natën e vrasjes, Ali Zili, pas krimit, është larguar nga fshati me një taksi në drejtim të qytetit të Korçës, duke i thënë taksistit që ishte rrëzuar nëna. Rrobat e gjakosura nga përleshja me dy viktimat, Zili ja ka dhënë një ndacaku në qytetin e Korçës. 36 vjeçari është munduar të fshehë gjurmët e krimit, duke u larguar për 2 ditë nga fshati. Gjergj Zili, vëllai i të dyshuarit, tregonte se ai pinte alkol dhe nuk e dinte se çfarë bënte. Madje shprehej se e ka denoncuar edhe ai vetë të vëllain disa herë, por policia e kishte nxjerr jashtë. Unë kam lënë shtetin të veproj. Që i rënduar ka 2 ditë që është larguar nga shtëpia. Kam lënë rrare kreplak në, dhe unë kam lënë shtetin të veproj si në basë masave të tje. Shteti le të marë masat. Po leket që nëzirte, i ardhonde në klubët. Pinte po aqetën 2500 lek, një kafe, rëndon të gjanin me alkohol. Ate e di dhe policia të nuk e ka e me pa që ka shkohet në policia. Ka patur edhe dhe unë në familje dhe për të punë. Unë kam denoncuar në policia disa herë dhe para 3 jave ishte në komisarat. Dhe ja kam bërë dhe atë të policisë. Policia dhe ka shpenë mjekë o ligjorët, për në kortë, kërë ndojë gjani me alkohol, nuk dite se që mund të vrasë. E i kam thënë që mos e lëshoni, kam thënë dhe policisi, kam thënë mos e lëshoni, se mund të kryoj dhe i vrasë, kam thënë. Të nesër, jesi që u kryoj vrasë. Unë kam kryu shima të familje, se unë i kam marrë asaj plakës, i kam marrë mbesën e mbesës. Edhe nuk unë kam lënë shtetnit, që shtetnit i të marrë masat e ti, le të veproj si mas ligjit. Lekit e ka dhe me dora, jo zonja. Ajo që nusja e sajnë, ajo, asnjë lek nuk i kam bajtë. Asnjë lek nuk i kam bajtë. I jam shumë mirë njohës asaj familje dhe unë më vjen rend dhe unë nuk i dal dot për para as djemve të asaj dhe as më vjen rend i dal e fshatarve këtu për para të që. I dal e dhe fshatarve këtu më vjen rend të që. Se i kam komshi, i kam dhejzë, i kam motra, më vjen rend i dal e dhe fshatarve në ataja. Një 89 vjeçar në fshatin Klos të Mallakastrës ka humbur jetën në 20 nëntor të vitit 2022, si pasoj e dhunës e grabitësve që hymë për ta vjedhur në banes. Policia njoftoi se dy autorët e ngjarjes së rënd janë Musa Gudo dhe Ervis Halimi, tashmë të arrestuar. Ata, në nënkërcënimin e armës, i morën një shumë parash Çau Shehajt, të cilin edhe e dhunuan. Autorët e dyshuar të ngjarjes, Ervis Halimi, 22 vjeç, dhe Musa Gudo, 28 vjeç, janë arrestuar nga policia. Ata kanë arritur të marrin 5.000 lek në nënkërcënimin e armës. I moshuari u dërgua në spital, por nuk mundi t'i mbijetonte plagëve të marra. Nipi Çau Shehajt tregonte se kjo ishte hera e dytë që grabitej, madje sipas tij, nga i njëjti person. Është rasti i dytë dhe është i njëjti person që ka bërë të njëjtën gjë. Është rasti i dytë. Ka vajt njërë policia, i ka marrë me lafë, mori shenjat e kishte, u këtëm qa mori atje nuk e dihun nga i eksperti, supe tjera dhe në parë, i morën qiften,
vajtën të anitrën kjetë qeti, ben këtë që ben e vranë. E që do në drejtësi, shtetit vërdorë. Natën e ndërrimit të viteve në 2012, një tentativ grabitje përfundoi me dy të vrarë dhe një të plagosur në fshatin Hoti i Ri, disa kilometër larg qytetit të Shkodrës. Ngjarja ndodhi në orët e para të mëngjesit. Viktim mbeti zoti i shtëpisë, Zef Markaj, 51 vjeç, dhe njëri prej grabitësve, Ardian Kola, 44 vjeç, ndërsa u plagosi vllai i kryefamiliarit, John Markaj. Teksa familjarët ishin në gjumë, dy grabitësit po tentonin të hapnin me forcë derën e shtëpisë. Kryefamiliari së bashku me të vllain, pasi kanë dëgjuar zhurmat, kanë ndërhyrë duke goditur me sende të forta në kokë dhe në trup grabitësin Ardian Kola, i cili ka gjetur vdekjen. Por të zotët e shtëpisë janë sulmuar me armë nga grabitësi tjetër, nga ku ka mbetur i vdekur Zef Markaj, dhe është plagosur por jashtë rrezikut për jetën vëllai i tij, John Markaj. Pas trazirave të vitit 1997, njerëz të maskuar e të armatosur organizonin prita në rrugë dhe grabisnin qytetar. Në pritat e tyre, her pas here kanë rënë edhe punonjës policie, që shkonin për t'i arrestuar dhe përballeshin me shkëmbim zjarri. Ngjarje të tilla kanë ndodhur nga jugu në veri dhe shumë oficer policie kanë rënë dëshmor, të vrarë nga grabitës të armatosur. Maskat u rishfaqën përgjakshëm, duke vrarë një oficer policie dhe duke plagosur tre pjestar të tjerë të grupeve të gatshme të komisariatit të Laçit. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e 6 tetorit të vitit 2001, vetëm 10 kilometra larg qytetit të Lezhës. Pas një prite që një grup grabitësisht i kanë bërë furgonit të grupeve të gatshme të policisë të Laçit, të cilët ishin vënë në ndjekje të tyre, është vrarë oficeri policisë kriminale Vladimir Ismailuka. Ndërkohë, në qytetin e Lezhës ka mbërritur urgjentisht ministri i rendit publik, Ilir Gjoni, dhe krerët më të lartë të policisë së shtetit, Bilbil Mema dhe Niko Brahimi, të cilët, përveç asistimit në ceremoninë mortore të oficerit 34 vjeçar që u vra, kanë marrë të gjitha të dhënat paraprake nga hetimi i ngjarjes së rëndë. Sipas këtyre hetimeve, nuk janë zbardhur emrat e grupit që vrau oficerin e policisë, Vladimir Ismailuka dhe plagosit tre të tjerë. Në jo pak raste kur kanë ndodhur krime të rënda, qytetarët kanë protestuar duke kërkuar dënim me vdekje për autorët, kryesisht për ngjarje të rënda ku viktimat janë fëmijë. Por edhe për raste grabitjesh me fund tragjik, kryesisht ato që ndodhin brenda shtëpive, është protestuar shpesh. Është kërkuar rikthimi i dënimit kapital. Në fakt, Shqipëria e ka hequr dënimin me vdekje prej afro 30 vitesh. I fundit dhe demonstrativ ka qenë dënimi me vdekje i vëllezërve Josif dhe Dritbardh Çuko. Krimi për të cilin ata u dënuan ndodhi në 29 maj të vitit 1992, kur dy vëllezërit hynë në mesnatë në banesën e familjes Pupa me qëllim për t'i grabitur. Si pasoj, ata kanë vrarë djalin e vogël të familjes, së bashku me nusën e tij, baban dhe nënën. Në fund, vranë edhe mbesën 8 muajshe të familjes. Pas një gjyqi prej 24 ditësh, të dy vëllezërit u shpallën fajtor dhe u dënuan me vdekje. Ata u varën në mes të qytetit të Fierit dhe trupat u lanë të varur deri mbrëmjen tjetër, për t'u parë nga turma njerëzish që erdhën edhe nga qytete të tjera. Rreth orës 00:45 të datës 29 maj 1992, dy vëllezërit hynë në shtëpinë pronë familjes Pupa. Ata kanë shfrytzuar dritaren e njërës prej dhomave ku flinte foshnja 8 muajsh, Magdalena. Me qetësi kanë goditur me një sëpat 30 vjeçarin Agim Pupa, që kishte vetëm pak ditë që ishte kthyer nga Greqia, ku kishte emigruar për afro një vit. Po me sëpat, ata kanë qelluar mbi bashkëshorten e Agimit. Ajo ka ndier në përgjum hapat e hajdutëve dhe është përpjekur të dalë nga dhoma. Aty mes dhomës është qelluar me sëpat, duke vdekur me dorën mbi ballë për të mbrojtur nga goditja. Autorët më pas kanë lidhur nënën e Agimit, Zenepen, dhe pasi janë përleshur me burrin e saj, Petritin, e kanë qelluar atë për vdekje.
Vrasësit kanë torturuar gruan e moshuar, duke dashur që ajo të tregonte kursimet e të birit, dhe e kanë lënë duke dhënë shpirt në korridor. Foshnja e vogël ka qarë vazhdimisht dhe autorët e kanë goditur atë me lev pas qafe. Mustafa Pupa, djali tjetër i familjes, është përballur me skenën e lahtarshme në mëngjesin e ditës pasardhëse. Më ka ngelur si peng se ata nuk ishin vetë. Janë arrestuar të tjerë, a jem ka ngelur, dhe i kanë liruar. Se gjitha e masakrën me dy vetë nuk betë. Se ata vetëm dy vetë ishin brënë. Po tjerë që tregojnë komshit që ishin në përcepat e kronolonin zonë, një kisha unë të shpje i me ty, mës dile unë. Që unë dilja natë për natë, për arsye se kemi shatarë bakti, edhe lopa ishte në prak të linës dhe dilja darkë për darkë. A darkë unë këllohë zdole që rraskujim. Grupi hetimor kishte dy versione për këtë ngjarje, vrasje për hakmarje dhe vrasje për grabitje. Kjo për faktin se familia Pupa dihej që kishte lek në shumë të konsiderueshme. Për verifikimin e dy versioneve paralelisht u ndan detyra konkrete për çdo pjesëtar të grupit operativ. U koordinua puna me degët e ruajtjes së rendit Lushnje, Elbasan dhe drejtorinë e rendit publik Tiranë për verifikimin e personave të dyshim në këtë vrasje. Krahas punës intensive në rrugë hetimore operative, nuk u hoq vëmendja në asnjë moment nga verifikimet e tjera. Vetëm pas 4 ditësh, eksperti kriminalist i degës së rendit publik Vlorë, Lazar Plaku, dha konkluzionin kategorik se gjurmët e gjendura në vendin e ngjarjes, në xhamin e Superluçes, janë lënë nga Ditbardh Çuko, nga fshati Libofsh. Menjëherë u organizua operacioni për kapjen e autorit, verifikimin e thirrjen e menjëhershme të gjitha lidhjeve shoqërore e miqësore, daktiloskopimi i tyre dhe kontrolli i banesës së Ditbardh Çukos. Nga kryerja e këtyre veprimeve, rezultoi se në banesën e tij u gjetën rroba me njolla gjaku dhe se përveç gjurmëve të tij, në xhamin e hequr kishte lënë shenjat e duarve edhe vëllai i tij, Josif Çuko, 22 vjeç. Mbi këtë bazë, u ndaluan si autor dhe për kontradikta në thënie, Ditbardh Çuko, 24 vjeç, Josif Çuko, 22 vjeç, motra e tyre si dhe shoku i ngushtë i Ditbardhit. Nga puna intensive e hetuesisë së rrethit, që në momentin e ndalimit, autorët Ditbardh dhe Josif Çuko pranuan se kishin kryer vrasje për motivin e grabitjes dhe hakmarrjes, pasi Agim Pupa kishte dashur motrën e tyre dhe e kishte lënë atë. Hetimi u bëj shpejt dhe i plot. Brenda 4 ditve, çështja penale ju dërgua për gjykim gjykatës së rrethit, e cila i dënoi dy autorët me vdekje, varje në litar. Kryetari i trupës gjykuese të kësaj çështje ka qenë Andon Beta. Ai pranon se atë ngjarje s'mund ta harroj kurrë. Mbaj mend nga procesi që skenën me të cilin demonstruan pandehurit në ekzekutimin e të 5 viktimave. Por tash mbaj mend atë fëmijë ku tregonte se mënyrën se si e kishte goditur fëmijën me levën dhe duke i përdredhur dhe kokën. Nuk është lehtë të japësh një dënim kapital për personin. Pra e menduam mirë këtë punë, të tërë në antarë të trupit gjykues, unë isha kryesues i seancës. Që vendimi e morëm po unanim. Pas një e kuvokë. Ligji parashikon dënime të ashpra për rastet e grabitjeve me pasoj vdekjen. Sipas nenit 141 të kodit penal, vjedhja e pasurisë, kur është shoqëruar me dhunime që kanë sjell vdekjen e personit, dënohet me burgim nga 15 deri në 25 vjet ose me burgim të përjetshëm. E megjithatë, duket se as burgimi për jetë nuk i frikson më grabitësit. Të paktën shifrat dëshmojnë të kundërtën. Përgjithsisht, ata që kryen një krim të tillë janë përsëritës. Dikur e kanë nisur nga vjedhje ordinere, e megjithse janë burgosur, nuk janë rehabilituar. Përkundrazi, kanë përdorur eksperiencën e tyre për të sofistikuar metodat kriminale. E megjithse i kanë gjurmët në sistemet e policisë, shumë prej tyre nuk hezitojnë të grabisin e madje edhe të vrasin. Pas çdo ngjarje të tillë, autorët ose nuk identifikohen ose theksohet se kanë qenë të dënuar më parë. Po teksa grabitësit sofistikojnë metodat e tyre si rregull,
edhe policia duhet të zhvilloj metodat për zbulimin e këtyre ngjarjeve. Por më e rëndësishme se zbardhja e një ngjarje është parandalimi i saj. Kjo do të sillte sigurinë që të gjithë kërkojnë. Sigurinë në rrugë, në bankë, në një pikë këmbimi, argjendari, por më së shumti, në shtëpinë e tyre.